Faleminderit të nderuar kryetor, kabinet sekretor, të nderuar kolegë deputet, të dashur qytetar. Zyra kontore auditimit në sezonin auditus 2021-2022, përveç auditimeve financiare dhe të pajtueshmërisë të të gjitha organizatave buxhetore, ka bërë edhe shumë auditime të performancës në fusha të ndryshme në interes të përmirësimit të qeverisjes dhe eliminimit të anomalive që ekzistojnë në sektor të caktuar. Në këtë frymë, ZKO ka bërë auditimin e teknologjisë informacionit në sistemin e menaxhimit të pagave, objektiv e të cilit ishte që të vlerësohet nëse ekziston një mjedis efektiv i kontrollit e që siguron se sistemi për menaxhimin e pagave mbështet procesin e pagave, ofron të dhëna të sakta, të besueshme, të tërësishme dhe në kohë. Ky raport është publikuar në qershor të vitit 2022, ndërsa si Komision për mbikëqyrje në financave publike e kemi trajtuar në mbledhjen e datës 7 marsit të këtij viti. Përmes sistemit për menaxhimin e pagave, paguan të gjithë të punësuarit në sektorin publik në Republikën e Kosovës. Në këtë sistem, menaxhohen rreth 30% të shpenzimeve të buxhetit të shtetit dhe administrohen mesatarisht 83.000 paga çdo muaj. Ky sistem është i centralizuar dhe menaxhohet nga Thesari i Kosovës, i cili funksionon në kuadër të Ministrisë së Financave, Punës dhe Transfereve. E që Thesari i Kosovës ka përgjegjësi të siguroj se për llogaritja dhe ekzekutimi i pagave bëhet sipas legjislacionit në fuqi. Disa nga konkluzionet e zyrës kombëtare të auditit të paraqitura në këtë raport janë se Thesari nuk ka hartuar procedura të qarta për identifikimin e kërkesave. Si rrjedhoi, nuk ka vendosur struktura adekuate, plane dhe procese të definuara qartë për të identifikuar kërkesat apo nevojat për sistemin e pagave, si dhe për të menaxhuar rreziqet e mundshme. Thesari nuk ka dokumentim të sistemit të menaxhimit të pagave, ndërsa dokumentacioni mbështets për përshkrimin e procesit të punës së biznesit është i pa përditësuar. Po ashtu, mungojnë procedurat standarde të operimit të cilat do të mundësonin punën në sistem. Në aplikacionin për menaxhimin e pagave nuk janë vendosur kufizime dhe kontrollet adekuate në mënyrë që të shmangen gabimet gjatë procedimit të të dhënave hyrëse. Kjo ka ndikuar që zyrtarët të përfitojnë më shumë apo të marrin më pak nga të ardhurat shtesë sa ju takojnë për përvojën e punës. Njëkohësisht, kjo rrit rrezikun që në sistem të regjistrohen të dhëna jo të sakta. Po ashtu, në këtë raport, zyra kombëtare e auditit ka dhënë 16 rekomandime, me adresimin e të cilat shpresojmë se anomalit në sistemin e menaxhimit të pagave eliminohen dhe do të jenë një sistem plotësisht funksional, efikas dhe i sigurt. Të nderuar deputet, si antar i Komisionit për mbikëqyrje të financave publike, kemi dhënë kontributin tonë në përpilimin e rekomandimeve të dhëna nga ky komision, të cilat u prezantuan nga kryesuesja e komisionit. Dhe në emër të grupit parlamentar të Lëvizjes Vetëvendosje, ju ftoj që t'i miratoni. Faleminderit shumë.